Po djalem pe bluj ka i kafe. Ky mulli i mirë është, none. Shumë i mirë, djalem. Baba i Ignati ka pas ble herët. Ej, pa shpirt e rahmet, shkoj rahmetlia. Amin inshallah. Ku me qaj djalë, në mal dejta është rënë? Po i s'di me nona dhe i hup të vëllaj, ne e shkën mali herë der me shok ty bendive. Ku gjë më se sen që të O dikun? vanu shumë bre. S'ma me me se ty bene gjonë sen. E, mër djali jem, kur pe dajmë qatë vade? Cëllën vade? Për qatë nuse. Ah, po vëllaj, non nuk e di. S'ma me me që Mustafa i ka mojt lapet se na jem fukare, kur u kom baba gjallë kemi pas punë ma mirë, tash jem fukare, edhe katuni thy se kejt na ka shkel, e ke po, kush sa do me na po me sy, s'ma merr mendja që na jep neve O djali jem, ngëm në ngënën tonë te. Ju i një kanë hala pa le, Alia Rahmetlia, baba jut, edhe baba i qikës Mustafa, ju kanë feju juve, hala pa le. Une jem kanë aty dëshmitar. Pe di, non pe di, po aja par qike, s'ma merr mendja mu që më dën se na jem pak si të lanë, ne fukara Allah, kem këtë gja shumë, ty bën ma merr mendja që më dën. O djali jem, ajo është nuse jonja, u fol pa leju hiq. E ngoti nanën tane, shkoti te Jahiri, është ma në mosh, e qo Jahirin. Po thua? Po, po të them. Edhe ta bojmë këtë vade, ta marrëm nusën shpi. Mustafa burri mirë shumë, edhe inshallah ke punë bëhet se kam qenë mu me qasu me ta. E, baca Jahera i besoj që kësoj punë s'pëtë me ecë. Zbesoj edhe une. Po vallojn, zemra s'po ma nin që kena mu bo kjo farë punë se ku po shkaj kejt katuni për na këqyr me sy të keq. Kështë ba e gjini një me të lanën. E nona, a kem në herë na për me buk me hongër e me hik këtë fukarallak për shtëpia, a veç gjithë fukarallak, fukarallak, gjithë me hongër buk e speca. O djali jem, kanë thonë sabër e selamet. Po be non, sabër e selamet, po veç gjithë buka likshte, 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 nuk shënon gjithë kështu. Zoti e sprovon njerin, dikon me smuje, dikon me fukarallak. E duhet sabër. Po, Zoti veç edhe gjithë vëlla që shtë, edhe mos me dash kush katon, edhe gjithë kanë thonë që fukaras dëmin në mu veç rreni shaja punë, fuka janë gjithë pe shkelin none. Haj djali jem sabër e selamet se na vjen Zoti edhe neve. Po, po, veç. E marrëm qatë robe. Po, më inshallah, do Zoti na një më ne i morëm të kame. Oh. O djali jem, apo del këqër ku me qaj djali? Po që po dal nameq. Qysh të basa shu Zoti për neve. Po moj se bëhet mirë. Qu këqër ku e qaj djali, hajde ta pjekum kaj kafe. Po. Hajde, Vlad. E gati i kam edhe këtë shume. Edhe këtë edhe mirë pa prej. O, qa u bo, bra? Varrona! Apet, shteni unë vene po vene. O, Sabit! Sabit! O, vëlla! No! A vëlla! O, kush ma provi këtë vëndit? Vëlla, o zëti e marrë! A vëlla jem! Qu vëlla? Qu vëlla? A vëlla jem! A vëlla! O, vëlla! Vëlla, qili syt! O, vëlla! O, vëlla! Vëlla! O, vëlla! O, Hasan! Sa u bre? Ma kish re dikush, vëlla! Sabit? Vëlla, ma kish bo! Po kush të në kështu, a? O, vëlla, s'po di! Ha? Vëlla, me gjithash! A që tasha? Që tash? Pa në ma dërgjosa në vetra, O, vëlla, që të në licë! Ha? Sabit! Sabit! A je ma i fort, sa vetë? Hasan, qysh ai s'ta kërkon asu? Hiç kërkën s'pash. Nuk e di kesh të mal naltë një vazhur më ndej edhe. Po qysh qëllove, në më kërkon qëllue? Ante gjetja kush e ka rri. Pa e vrosë la. Ka pas me net ky aty. Po tash të gjetë shtëpia. Hajde në lutem, hajde ka dole, hajde. Sabit, që ti sy. O be. O be. O be. A, zoti. Be, be, be. Ka dalje herë se pak edhe bërë edhe pak. Po, po, E zaren. Po, më të halal, bre, ka po. Që vetë pak që të... Oh. Oh. Sabit. Po, Sabit. Sabit botë. Qa u bo këtu? A e se njofte kush ke, a? Qa u bo djali jem? Qa ka? No, ka rrej dikush. Kush të rrehi more djali jem na bërë si kena kërkuj? Unë nuk di se Ha? më lënë. E zoti e vra, qa pas E, që bre mrena. E vraftë zoti qa pas ka bo, po na bërë si kena kërkuj na qa u bo kështu? Ta ko një Çu pik, e një vlen? pik ujë bre. Po, Po, që e më vla, mrena që ujë. qash. E mërë socialista, thjesht sa duhesh bë mirë, ta kthejnë me të keq. A mund e zoti të shtëpia. Hajde koft, hajde koft, qa koft. Sheqër që nuk u bo ma keq se Inshallah në fund apet vjen ma mirë. Edhe bitë për më dhomë. Kape besh. Hasan, ane shtire ka dole. Hajde se besh i ka dalë mrena. Ane. He, që e pas ka konë këtyre djelve të Alis, po fort më dhimtën. Hasani si dhe mas për vlla kur e po ashtu bre haj me det haj. Çka s'po bë vaki. S'po dhe njeri as ku morujta, qysh morujta, heqa, heqa. Ja, e tjash pak vetëm. Hajde jo, Hasan, o mërzit Allah Po, i vallahi, më ballë pa. Po se mërzit bre djalë, se qa ki me bo. Zar pak po, vallahi, po qa me bo. Shyqyr Kuj që na këtu- bësh nuk e kem bre ja here. Me ma bru vllo na ditë. Po, bre, Pa sha njëzë veç këfsha gjallë. Se në të gjete pa e vro me dërtem ty be në la. Më dhimte Atë vallahi, farë po. qene. Shyqyr që s'u bo ma keqe, shyqyr se ka mujt me konë edhe ma keqe. Veç jem fukare. Po. Ketu na shkel. Që të mërzi, inshallah Zoti ta largone, i gjine të reni kësaj puna, pe dhe zë të Pe kallën, jo, pas më ka kallë edhe Më dhem Sabiti, djali se i urtë, ai djalë ku i sherë s'kom një që ka bo kurrë, mos Allah i një rrit, qysh i një rrit jetima. Alija u ka Umar, lënë kush e ka, vagën. kush e ka rreja qa ka. Qysh pare keshtu menu, çka mundet me konë këtu, ju pa thani kur s'dim që kem Pa kuj sha punë 20 për me dje kujna gjatë ju be një kumbo. Aso na saj. Uj, kom bo- Bilja heq e heq. Uj, kom bo Qa do po më vjetë. me punu ka pak që të drumi të mi të bu mi Kajda i shit. kom bo do vjetë, i kom një të një farve që pa thani kur gjë, po vjetë që di për çka. Po po e ka dikush cili me na marr hisën e me na shukat krejt. E nona, u lodh edhe Ty bone, me na myt krejtve. unë e kesh katën tepër që atje unë e ganu poshtë juve ashtu. Shpejtu fa kur u poshtë, u, që dita. Kesh, aty mbaj e kalina, Po, mal po. dola pak, e niva një zhurmë të bërtit për darzena, i thmi për lujnë, kur vi shkon i gjumë që të në litë. Shyqyr që e qillue, se ish me djali aty se ki po kur kush se pak herën që sajde. Edhe ky pak asi i dëpt, se me hangër typen po ham fort, edhe s'po kem që e besa. Qa me bo bre, inshallah zoti. Veç keq. Ja, për një Vallahi, se në qëllit gjynah. e inshallah ke punë vje me hajre ti ka da ka dal, se ke në emër zoti do të më ditë ke punë, diçka këtu do të me dal, se nuk ka gjakups, nuk ka kur ras, s'ka kur gjë poshtë, kur gjë pa e ditë. Me vetë duhet me vetë hëgjën, kështë mos, mos ka moja se vesh. Te më gut, më su gut, ka da ka dal, i gjinët rani kësaj pune, jemi edhe na kësaj për katën, e bojmë një derë, e bojmë Vallaj se kom bo derë se pa e vro se la. Se ato veç plume e farë qene e lyp. Më su gut, se i vje rani, ka pas punë më të mëdha. A në pas diçka le të shtëpia, le të më thirrem pak më i Pa madh. i lig, a i ligu i bën atë punë, ai është i lig për ato sene. E, me det, po. Edhe- Pa jas pas ka bo, pas pas ka kur gjë. Po ma mërmenja i pa provoj, i pa provoj u kona që e ka bo këta. Hajde kuf. Amin e shumë. Qyr djali me poshtë i ka përcen se s'është qa qa shumë shumë shumë. Jo, la je shpinën e kesh vred. Po po veç mos i ka pshtua pa farë Vallai, defekti. shpinën la me ke veç më tha nona me dhon me diku një delme me marr, nasha në katën e me pshit me lëkur del, me nasha inshallah. Bili pak i ka I lënë. ka përcen për pak det i ka përcen. Hajde ja him me se jem habit kejt. Jo, jo Hasan, nuk po hijem rena, se po jeti kam do punë edhe u, te shtëpia është ashtu se se po pe prapë që ashtu. Se s'po vjen ka dolje. Po, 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 po. Allah. Allah, apo ki dhimt? Vëllajnë pa këllashëm. Vëlla, më kallzu diçka drejt. A ke në mal të shtetit, a ke në mal të hujt, a në mal të tëna, qa ke puna që të rrehen? Po jo vëlla, jam në Lulis, keshtë i morë dërrema, keshtë i me sharka dalë veç kur nuk ka gjunë shpinë, zdia vetë ka ardhë. Ka ra më jemin të frikt mos I raft, reja, i raft. A mos ki me naj këna i sen, naj farë mos marrëveshje me djalë të ria, me naj këna, me naj shok, a qa u bo vëlla? Jo mos bët Allah, sen djatë me kënë kesë kom pos. Ti e dënë vëlla në qatë kem pytë kallzaj. Po po e di veç diçka me të rej ka shumë, e janë një zonën e pe e shumë ftyra. Veç zonën më janë mirë, me- tash me po e në lipës, zi, më ka ra shumë kryet, sa ka tu më ko. Jo, jo. I artë pi zëti. I ardh pi zoti. Inshallah ja u thënë qafën. Amin inshallah. Sakat i lasht. Ka dhe nëse mua men, men ka dalë të mos e bë marak. Po, mër djali jam, po. Se ko të lyfar pa shpirte që të binë tinë se... E qa mas? E me det, me det. Nuk është mirë shtë. Nuk ka mirë hiq. Edhe me rrej, edhe me ik. Po në pas diçka bili marrë të shtëpia, me thonë, qështu qështu puna. Po ai që të rrej tinza, ai është i pa rahmet. Ai ty bën në këfti kujna. Ani vëlla, le mos e bës mollë, se hajse më ka përcen mua. Po çfarë vëlla të na pshqeni kur delve, po çfarë qysh modhe po ti je mazi e ti llud? Po kjo dhe i fshim është non që nuk është modhe të na pshqeni kur delmes, e mos e bët modhe. Je të modhe po vëlla veç inshallah e gjoj. O djali jam. Je bese ke ti fshimin, apo nuk mos u bëj modhe. Qysh u bëj modhe vëlla, me të lënë rat. Po mos na i na vesh dhe vetë, Njo me kon vëllojnë veç inshallah e gjoj. E ja rabi, aj që i ka ra, pi zotit i ardh. Amin inshallah. Bili po të na si vjen. Ah, I vjen, i vjen, e reja i raft. Qa na bani, qa na kalli, e kall të reja ta. Be, po të bëj be vëlla, në të nxosha, kom ja bo shpinën, ma bo të se borkën. Mirë ja ban. Ah, me Po non e det, le, me det. non A, shëmë ti të përshesh qeni. e mundue, me thonë vetë. Qa po don djali jam? Të përshesh më shma bo se kështë e mundue. Nana ta ban për qeshin. E le, mos e mërzit e mos, e hajse se ka Po përcen. qysh mu mërz mërzita vëlla që vëllai keti fshim je që besa. U ja rabi, Po i t'ka ardh, bo i dhënë, ardh vlla. për t'lomit zat. Ta bëj dhe për qesh. Hajde, det, që edhe më ka rrej. Se nona po mërzitet, mos e bët mollë, se gjëna. Mi se plak, ta për jetrot edhe kjo, hajse më ka përcen mua. O vëlla, mos i ka bënaj kënës po kallzon se diçka fjalët si në shmoj qysh ka bo dhëm të ka rrejt, të ka ty Jo, brit. pasha zotin e që më ka fotit të shpirtin me krën kops jam. Në qatë kam ty të kallzaj, ti e din. Pe ti e sen kes, s'mojmë shef. Ani vëlla, inshallah të ka lënë qa këft, hajt këft, inshallah vjen e mroma me hajt. A, është Hasani mërë qaja, vallohe vetë qaj kryet e madh. Jo, s'po dija me thyu udhën a me shku drejt bre. Vallohe ma mirë po hijet qikni. O, Zekiro! O, Hasan! A je Hasan qysh je burrë? Allah razola, si je ku je? Si je? Mira Hasan është, ka ja kem sy kështu. Pa ty beden shijar kesh o Hasan e pi shtëpie po shkoj, po ti ka e kem sy? Wallahi ma ka rrejt dikush vëllaun, vëlla ma ka bo. Mo bre. Pa pa dëgjoj kush o Hasan a qysh ose vallohe, si shpesh po bojnë vakin ka të tën po rrehen kështu, s'ka bo vakin kja punë kurrë, ç'a u bo kështu ja. Po më në dikush a qysh a. Me konë fukare punë e madhe ish, se s'po bëjke kërkush hesap. Veç një dije, te mosha vesh qaj që ka rrej, nona vet ka me dhonë ujë me lugë që besa. Hasan, mos u gut se fukara nuk jeni. Familje e mirë e madhe ju një që jeni familje e mirë, po fukara jo e mos u gut ka daldale për vëlla, kqyr çka po bota, qysh po bota, mu gut mos u gut. Si fukareja, si zinxhinin të kanë me ra. Po një dije, kujna keq nuk kem t'i bon këtë katon. Këtë katoni kanë të mirë për neve. Qaj kem kujna pjanzon udhën. Veç mos keni naj seti për vëlla që më harroj naj kush. Që besa jo në s'kum një kur gjë Hasan, po unë po e se ka dole e ti. Qa të kesh nevojë diçka, që të nihesh diçka, veç ama një zo krahun kije tjetër nuk po di qa me thonë. Me të mira, selam bëri Jo, me të mira. Edhe të selam. More ky e thej udhë me hiqe sajde, e pse shkoj anej. Diçka po dika. E fukare e botë. Ik more se po na sheh naj kush. Hajde, hajde, s'e kërkush. Po Jasime. Pse dhe erdhe te Kroni, a t'kom thonë mos me ardhë. O era se kom me të kallzu diçka. Çka ashtu? E kom rreh Sabitin vllau e Hasanit, o mytë e kom. Se more. O s'mujta me nejtë me rreh se ish hi ma prej ke molin krejt e kish pri. More ka me marrë vesh katuni që po pshtjellëm na dy. E tani? Tani mos do më kaq mos hajde mo te Kroni. Që që, unë e vi te Kroni e ku duhet, se nuk mërzitna për kërkan O, t'u kisha lut mos hajde mo te Kroni se ka me marrë vesh, edhe shumë mirë din që Aga më ka dhonë djep. Po Jasime, unë e vi te Kroni se duhet, edhe ti e din që ku më të marrë. O e di që më don edhe du, po me marrë vesh Aga, mos za ma keq. Edhe me kon me ty te një thirrje tëj. Po s'bon me marrë vesh katuni. Hajt se e kqyre në thori diqysh me babën e ja baj diqysh e që ndikon pse te nashte. O nuk shkoj unë për atë fukare. Ai fukare është. Po edhe mi qu mëse ti badihava e ki. Pse po thu Se s'um jep Aga, se më ka feju n'djep. Për fukara më ka jep. Qysh, qysh u kujtu me dhon për atë fukara pa shku e taj që vallai. O badihava e qo mëse, ma, ma mirë hiq mos i qo. O ai fukara s'më tonë e tonë e ko, Hasani, po ngëm. Ty qysh pe shoh në rem si fëmijë nuk paska po po do ka me të grabit edhe këtë tjetër punë nuk paska tjetër vdolje. O hec ma shpejt ik se po na sheh najkush, o budall. Hajde u pafshim për të mirë. Jo. Ani më tha budall. More, mos ja ka mush najkush edhe kësojna menën për atë Hasan fukaran. Hecëm kënaqë që më tha budall. Po nejse. E leq me i la. Agë deshta me vet diçka. Hajde bre bij. Amaneti a është punë e madhe? A bre bij, amaneti është amanet, është punë e madhe. Është obligim. Amaneti duhet m'u kry, duhet m'u realizu. Amanet është një shej kur të jep dikush me çu dikun. Për shembull, një djalë a një burrë e jep një cigare me çu, ato duhet me kry. Se amaneti mos m'u kry, ajo është bedeva, është e keqe, është mallkim. Hajde shka ti të çka kije. Jo, jo, sen veç nana rahmetlikja më thojke mi nderu tezë, se tezja është si nanë e dytë. Veç për qata të veta. Oj çika jeme, tezën duhet me nderue, se tezja është sikur nona. E po, duhet me nderue tezën. Ty be prej si ka dek nona, e jënë konë dy, dy tri hera heq. S'po vinë kurrë me ma qel derën. E po nëse nuk vinë, atëherë nuk shkon as ti. Po, ti duhet me majt pak ma shumë, edhe hatri nonës nuk duhet me shkput, krejt e duhet me nderu tezët. Unë mi nderu tezët po, e sa herë t'vi mi u bo hizmet, po s'po interesohem kurrë me thonë, a ka gjetë naj burrë, a ta ka gjetë naj burrë, aga jota. Se unë jam rëndë martesës. Çka kje punë bre bi? Baba kitë punë e ka krye. Baba të ka feju kur je konë pa le hala. Për kënë është? Për djalin e Alisë rahmetlisë. Unë e kom pas dost. Për Hasanin. Vëlla, boll keq kjo punë. Pse keq? Çka folet mrapa s'kthehet? U dal pej gojës babës. Djalë i mirë është ai, baba i tyne konë burrë i mirë, konë shoq i mirë. Kjo punë çika jeme ka përfundue. Ishalla ai djalë bëhet hazdëre, ishalla vjene, duhet mu martu çika jeme. Po ata edhe janë fukare. Zoti ka me dhone me marrë, jenë konë të ri, tash janë rritë, punojnë, gjallnojnë, edhe ti duhet me shku e me punu aty. Me ndihmu shpine, me përkrah shpine. Boll zakon i keq mu më feju. Pse zakon i keq? Baba të ka fejue. A do me ma kthy fjalën mua? Jo bre, jo, unë kurrë s'ta kthej fjalën ty. Po, veç zakon i keq, sen s'po thom, fal. Çika jeme, zakon të keq nuk ka, krye e punë. Baba të ka feju. Ma bën hallall se pak u nguta. Veç e kom gajlen tone se po të lo vetë këtë. Jo, baba ta bën hallall, po martesa duhet mu krye. Ma bën hallall se apet pak u nguta. Hallall ta bën baba. Po martesa është martesë, duhet mu krye e punë. Po s'të baba ty bja. Hajde, është vëlla të liri? Po, vallahi ka qa vle, valla. Qa bë ti? Vallahi që të tash dura të fshi pak a borë. Po, kush, a kush, a? Jo ty be, s'o konë kush as, me që të ronë këtë shpi që është se të na herës. Ani, ani. Naj sen të reja, naj sena. Po ty be kesh katun që aty, njëve këshin rreh djalin e Alisë më dhimt. Vallahi. Vllain e Hasanit, po vallahi, Sabitin. Po për çka more? Edhe nuk janë axhaxhi, ata veç ishin bo marak, s'po di ke që është të theshin për katun, s'po dihet kush. Hajde, me det. Ku me di qa Boll keq ka ka bo. Po vallahi, më dhimt. Se nuk janë axhaxhi, ata janë shpi e mirë. Po de po, ty bën keq? Po bohen të sene, çka, çka, Ty be keq ka ka bo boll. Po djali a, s'o ardh hala? Jo ty be dol që atje hala s'erdh as, ka gjo puna marak se vanu. Këgja më t'ju dalë para se me dalë nuk dalë ai. Ty be dhe vetë po marak se s'di çka po. Po bona marak, a pishe qysh po ndodhin senet. Po ty njeri, qëta jetimat mos kanë kish diçka me këtë çikën e Mustafës? Jo grue, se me kon e kishin rreh Hasanin e Sabitin, se ata Mustafa me Alinë jan kon të sllarë shumë të mdhej. Edhe pa le hiç jan kan bo për hajr ata që len çikë ose djalë. E s'po ma merr menja për ata që u bo ashtu. S'po besoj. M'u çudit, s'po di njeri. Edhe a pe sheh që s'duhet me i bo këto sene qysh i kan bo hala pa le për hajr këto sene nuk bon ashtu. Nuk o mirë. Ty bën keq boll. Po më dhimen, jetima. Po, po ty be. Ani ti njeri, po shkojnë pe bëj do bukë mrena. Po vallaj, se këgja e mund thua, haj. Ew, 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 ew. Çka të bëva ki? Po ty, edhe ai djali u vanu e m'bo marak për to, këgja herë të dalë, s'po dihet. Po, po. Hajde zi, djali, Hajde, po ku ke dish tash? Kesh bo, dej të krye në i thjerë sa tje me dëshë ke ty be metëm, por po ndërëm po metëm. Po, bre djali, po këgja më tje dale, po bona marak. Jo, ba hiq mos u bë marak. Jo, po, vallaj, se po ndodhin do sene qa mos. A njeve naj sen për djel t'Alisë, çka, diçka që e kishin rreh djala, njeve naj sen, diçka. Ma herët nuk kom ditë kurgjë. Po, e pash Hasanin që atje kesh ardhë nëpërpjetë. E Hasani diçka më kallzoi edhe ish bo tym diçka, tha, a di ti naj sen veti mua. Thash nuk di kurgjë, tha jem tu shku me marrë një delme, dikun ish tu shku me marrë një delme nalt katun e, kallzoi tha ma kanë rreh vllanë ish nervozu ka gjatë Po qysh të nervozu që e kanë rreh vllanë s'dihet qysh që ai me die kur. A shumë e kishin rreh baba? Shumë vëlla e pa ata për qef s'e ndalë kur del me të rreh qysh që ja kanë rreh. Edhe s'po dihet për çka. Se ata janë të urtë vëllai djelë të mirë, fukara po janë të mirë ata. Më dhemb vëllai. Sabiti. Djali jam a vlodha mujtë. Jo, jo, nom. Ku ke djali jam se vanuve ka shumë? Kesh më dashur, pak që ti nom po ta punë. U vanuve pak, po jo mos u bani marak. Ty be ka gja bona marak, po qyre djali jam ti kish met. Ruj me kanë po shoqnohesh e me kanë po rrine, se bjen njeri n'bele, pa hak pa hile që shtojnë pa sherr. Shoqnia keqe Të merr në qofë. Jo bre non se nuk jem ne fëmijë mos me dit i di këto sene se kurr kujna s'jem tu i bo as të janë zonë ullën kurgjë po dal në punë të mia i kam punët e mia une nuk kam punë kurgjë me kërkan hiq mos u bani marak. Ani ani djali jem veç ti kish mete po hi une pe bëj qat çorbë hajde me hongër bukë se e ftofet çorba. Djali jem edhe një po të them shko kah duhesh veç punë ç'ke për zet zoti s'më shkon më ndonjë bela a diçka a kah morali a kah se je n'shpi babë e babgjyshi na shku udhës Qëto po ta them se nuk po them mos me dal me shokë, se duhet me dal, po duhet me dal me mend qysh duhet. A po m'ndjen që po flas? Qashtu është bo pa marak rreh hiq Se a pe sheh që djel të Alisë e ka rreh edhe s'po dihet kush e ka rreh. Se po ndodhin katun ça mos e ngoje babën ça po thot. Baba edhe diçka deshta me të kallzu bre. Hajde. Hasani. Po. Osht me e pre malin mos thuj se kom dit me dije po ta baj sa orë jem shku e peshë la malin e. Allah hile s'merresh me atë punë se ata s'o gali e tima vet u kom thonë me marr mal hiq mos e bë dert për atë punë ti mos u merr me atë punë hiq se ata do të presin vet kurgjo s'bohet e merr naj vishkull dy tre ça bohet a bohet naj se e mos u përzi në ato far senesh ashtu se edhe te mali kur e murëm Sabitin e kishin rreh kishin bo llam. Nejse babë ti e din apet punt e di ma mirë ti veç ti më ke thonë kqyr mos pe prej naj gosh Djali a mos ke naj far diçka se po m'duket si dyshim diçka po shka puna mos del te ti naj sen. Po jo babë s'kam unë gesh në atë punë po unë veç thash të kallzoj se. E qashtu edhe mos u merr për mal se vet për mal u kom thonë le të shkojnë të presin s'o gajle. Po jo veç ti më ke thonë kqyr mos pe prej naj kush. Ani tjetër kush po për djel t'Alisë mos hiq mos jeni. Se janë jetime janë. Ti e din apet ma mirë bo. Ani se po hi mrena pak e. Hajde. Ani Hasan? Je marrë me një punë, baca Hajde koft. Me nonën bënum llaf, Edhe erdha te ti me kajt një dert. Hajde koft. Edhe ma ma pleqnu qysh din. Baba rahmetlia Alia ish kon dostllar me Mustafën, edhe ishin kalu shumë kohë bashkë. E kishin pas kanë bo një farë miqasie, hala pa li unë edhe ajo çika e Mustafës, që mu martu me trash dostllakine e miqasine, me nejt për gjithmonë miq për qefi, po baba e ngat ka ndrru jetë, ma nuk është Allahu e pastë bo rahmet. Amin inshallah, e nona më tha që nusën ti e ki hazdër, tha. Po, me shku, tha, ti, nuk është tha bash e hijshme, tha, e qojmë, tha, Jahirin, tha, se është pak ma në moshe, Edhe me thonë, a kishte pritu me shku e me vet atë burrë, a e keni fjalë qysh e keni pas me babën rahmetlin? Jo bre s'pritoj për ty se dostllari jam kon edhe me Mustafën jam edhe me rahmetlin Alin dyt dostllari kom pas. Kom pa nie diçka po krejt qysh më kallzove s'kom nie. Ishalla hajr se s'pritoj për ty me ecë për këtë punë hiq. Kofsh faqebardhë be burrë. Si për evlat temin eci. Po edhe një sen po t'ves. A mos është marre Me shku me i thonë për çikë nashta ai nuk ka harru a nuk don me ni a është marre me ja përmen këtë farë pune. Jo jo nuk është marre me përmen jo shkoj unë e shliri tham se e kanë bo atëherë e kom nie ti a the që e kanë bo atëherë pa lehe e qashtu sa marre kurgjë me ja përkujtu e koha ardh tash je bo burrë mrena martesë. Pak i kem punt jo pak po kogja fort punë të ligsht. E. Zoti është i madh, ai Ka me marrë me dhonë shumë, e inshallah jep Zoti të marrën për ata, s'do të me thonë kurgjë që je sot keq e s'bohesh mirë nestra. Qashtu. Po, edhe një selam çoja bacës Mustafë, thuj, për që jem fukare, nashta i don Zoti dhe neve na nimon. Jo bre se Mustafa është burrë i mirë, s'besoj që veç për fukare që u në behonën në atë punë. Se Alin e ka pas dost shumë, ata mos me kon dostlar s'i kanë bo ato punë mes veti ashtu. Edhe nona më tha që Mustafa tha është burrë i s'ma merr menja. Që thot Mustafa diçka që nuk i fle kësaj pune, se kur të flet burri e flet një herë po, po, jo, jo. Kofshi faqebardhë të dy që besa U rujt Zoti edhe ju. Më keni nimue gjithmonë po me harq. Jo bre se borxh e ke. E po me punë. Borxh e ke. Pej Zotit. Po Fukareja kund derë s'çel ty bën keq. Po mre edhe fukara zoti jep se din me marrë me dhon ka ishalla zoti jep të marrën e ishalla jeni faqebardhe me ftyre. Amin ishalla jo jo qat ftyre kem shyqyre por mall ça ka çu zoti. Hiq te Mustafa s'pritoj me shku se edhe kam jaran kështu edhe rrim bashkë shumë herë po. edhe o burrë i mirë Po ty be. Ma bën hallall se pak nashta po të ngushtoj po. Kat me kat. Me të hallall. Që ta manet kryma. Hiç mos ki dert, mos boj gajle për këtë punë. Me të dhon para diçka ty bën Hiç mos e bën llaf ata se e di punën e juve. Me prashit e me kësit kur duhesh. T'rujt Zoti, faleminderit shumë, se unë kam me shku fis se bre për Zotin edhe për ata dostlarë. Edhe për ty. Kofsh me ymër e me faqe. Hasan u gëzofsht. Mua më nuan iz. Izën pej Zoti Hasan. E u pofshim me të mira me hajr ishalla. Ishalla. Ishalla më jep xhevap të mirë. Shpejt kam me shku me të dhon lajm të mirë. Për hajr koft. Mos del. Hajde o dhamor e selam, dijeni sabitit atyne tënve. Alejkum selam, falënderit. Me nder, me nder kofsh, hajde shumë selam. O vallahi i kalon Alia këta djel po djel të mirë po bohen, bile Hasani bash djal i mirë. Po, po, ça me bo dy Allahu, qështu. Po, po. Hajde, ba. Pa, lëgë, Allah, qysh Jo, jo. Ça bona ka ke? Allah, kesh dhe i pëshët e po. Allah, le bop, qa ke Hasani, diçka i thash na lërrim, po. Po, vallahi, ke Hasani, bash me punë ke edhe, me artë mirë, i bo djelë, se i ka fukara, E ka nis pak me përparue. A ne çka është e hajli kë për ça ke? Mëset më çoj për çikë të Mustafës. Aja moti e kishën e krye me ish aja punë veç për me bo me dije, thojke djali që po ngushtohna me nis këtë punë e ty të njeh kështu e je pak ma në moshë unë me shku met m'ja përmend Mustafë për atë çikë se ata qysh herët i kanë krye senet se jenë kanë shumë dostlar ja kanë dhonë hala pa le jenë kanë bo miq. Po ty be djalë i mirë edhe merr të mirë, kështu më nderoj shumë. Pasha Zoti bab mue kjo far pune s'po m'pëlqe hiq bre, diqysh hala pa lind pa dal kjo dyja m'u çue me dhon. Pse bab s'të pëlqen ty? Për çka s'pëlqen ty po ti? Po s'po m'pëlqe bab se diqysh Hasani është fukara, edhe njeri i shkret be ty be nuk jep. Po çka është puna që fukara? Edhe s'un i mëson ti gjinën qysh mi mësuen, ata e kanë bo burrat këtë punë. Qa po të vret kjo ty diçka kjo punë? Po vret se s'pe sheh n'rregull këtë farë pune po. Pa le bab mos u merr me ato sene se s'janë tuat ato i ri je ti për këto farë senesh. Bash mirë e kanë bo shyqyr ata miq janë bo me qef janë bo dostlar janë kon edhe kurgjo s'ka të keqe aty. Vallahi unë pe sheh të keqe edhe hiq s'pe sheh t'udhës këtë farë pune ça paskan bo. Bab ti i kje diqysh senet se se të veçanta i kje ti diqysh. Edhe po më nervozon ka po ka po flet. Ti merre qysh duhesh bo veç qit kjo punë era mirë s'pe vika. Djali jem mos u përzi ti n'punë të mia se unë amanete kom me shku me ja kry atij djali se ja dhash fjalën edhe bash s'po pritoj hiq me shkue. Po leje o bab at amanet. Edhe ty t'la pa martu edhe këtë punë kom me shku veç me kry amanetin që erdh ashtu që më tha. Po vallahi bab ma mirë kon me shku te Mustafa për mue Por djalë tonë se që po shka për atë fukara? Qysh more te Mustafa ajo është e folna ajo. Ata e kanë bo hala pa le. Ma aty u kona e punë. Mos më bëti mua vër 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 këtu më qitë moraleve që sen. Nga që po të them, na babë e babgjysh qëtë punë se këna punu kurr. Mos më shko ka morali huj ka senet e mos u përzi në rob të huj sa është rob i folën. Apo një që po flas ajo. Edhe unë po të them bab, atë çik me shku të tërku kurr, e ku vendos me marr. Qi sa vështu të tërku? Hop! Bre pisi zona. Ti po më shkon rob të huj, po më bje belek, ho. Ma marr ftyrën. Beteri zona. Çka bo te njëri? Ajë mos më falë Allah ele. Çka jeni tranu more ça bo kjo zhurë? Po daftyrën ma mor aj. Veç e kam besnju se i kisha kallzu që atina. Ça bo te njëri ta kjo zhurë? Çka bo te njëri? Kë farë hamomi qërë që më nërvëzoj, qërë qërë të qërë, këm me marrë tha qikën e huaj, pa ajo qikë e folë është ajo, Po, ajo është punë e kryeme. Qa A di që do të thot mi morë robin e huaj? Haj me Na vokën e huaj, që e kam bo për haj. Jo inshallah. Jo, le xhami, du të me nejtë gati, du të me folë edhe te. Ja ty bez ba hiq kështu? A di që më ka nërvëzu, më ka qitë kejt pej takti. Bile bashkë kom me shku që tash me herë kom me shku drejt të Mustafa. Ka dole bre të njëri mos të gotë se i folëm edhe djallit. Edhe ma rrit ke zonin. Ja, bob, të fjallës bëm ja këthy. Pa që të resh për katun qështu. Jo, mo, boll mirë ja pas ke bo. Fjallën me ta këthy e s'bën. Pa i veç e kam veç një se se ai zoti nëse kisha bojt ashtu kurr. Jo, ty be boll mirë ja pas ke bo. Me ja këthy bobës fjallën, a? Jo, pa, a di qa do të thot mi marrë robin e huaj ashtu? A di çfarë me ftyrë të nxënte, na rrok e kesja, na keshin hallku, janë fukare, po. janë rrit për gazep ata, vend që mu një mue, e jam me menua sa fare. Jo, vallohi, s'bën. Kush e ka shti dikush, të s'po besoj që ka ky kejt pej veti ata. Zoti e din. Se këtu edhe katuni i shtien këtu sene i bojnë këto farë. U s'di me ka rri ky veç. U që dita kur janë një ka arrit zonë ashtu për rob të huaj. Inshallah, s'ja ka pi surra met, më besatu, në qikë që e kanë feju në beshik. Po po në fund na del, na del të kjo punë, këtu do të me ra kësaj pune shpejt. Që ti grua, shko, kqyr ka, shka ja, qa u bo ma të farë me luni. Qu. E mos ma le me dalë për të, sa shko me grabita, s'djeta, ai diçka fjalë të mëdha mi foli shumë. Po, po, veç, edhe këtë djalë me të pa martu të njeri. Hajt se i vjera një këtina, për në rob të huaj nuk do të më më rrok. Gja kush e ka kismetin e vetë. El hysmy, lal hysmy, la qërë të qërë. Qysh erdhe kjo farë punë ty, be një kum kujtu kësajna që më del ta shnena dallaver me djalë të nej. O, Mustafa. O, hajde bërën. A je kësaj dhe Po, mëre, po. Hajde ja herë, mirë se të ka pru zoti. Mirë se të gjeta, po. Është bandën, Si, ku je? Zola jesh në shtije. Po, po, mirë jemi e bërë. Që në vajte për ai kuftë. Amin, jo, rabi. Pa je moj? Merhaba të koftë. Merhaba. Qysh je? Nam shnosh mirë. Vallha që pe. A je ma ta moshku je vete? Po, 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 jesëm. Jo, rabi shyqyr. Te vetë qysh je? Po, mirë, mirë. Djelte. Po ej. Me plesni ka pak po. Plesnia vëllai pak po. Po ty be. Po çka me bo, çka me bo. A po del kuna, po dje kusha. Vallahi si ka një herë se unë i vetun. A po vëlla. Jo do punë do, po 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 ka herë po e po vinë shoqënia më po po. Ani ani. Alhamdulillah po. Po po. Hajde mirë se të ka pru po, zoti, hajde. Po mirë se gjeta pak me punë jam. Hajde inshallah. Amanetxhi jam. Je marrë të ti, do djel të Alisë. Rahmetlis. Po, po, Hasani, pikërisht për to. Po, Hasani. Ju e din ti ma mirë qysh i keni pas ato miqësi përpara, e djali ngushtë ai ke, me të thonë vete, mua më ka çue, më ka bo amanetxhi. Po të ko bo i meçëm ai djalë mre? Ty be po, djali mirë sa dush. Jo, ai djalë të ko bo shumë i meçëm, ma përshe sa më ren. Po, ty be. Po, ja herë, unë Alinë e kom pas dost. Po. Jemi dasht, jemi enë, kemi hongër bukë shumë, besa edhe me ty. Po, kemi nejt shumë herë bashkë. E vërtet, po. Qashtu është. Une atë çikë me gojë teme e kom bo ikrar për Hasanin e Alisë. Për hajku. Shyqyr që ju pas kanë mundësue senet, e ishalla janë afrue, e shyqyr që ka këmi afrue të dasma ishalla, Ishalla na fake hajr po si për ato si për mua. Jen bo ata djel të mirë jen rrit pak te dim mo punë po shyqyr po se më ti si bon qashtu është. E kanë një veten që jen pak. Po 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 po. T'hazdruan për këtë punë. E unë është e ke me thonë më qaj mua bile e marr pa pretesë për ta. Këto po të besoj, po ai po më hin edhe ma shumë Edhe po kam qef ato fjalë që po i flet burri tamën, qysh u kon përpara se sot po luaj pe sheh Mustafa qysh po luajn senet, po luajn fjalë. Wallahi burrë unë s'i luaj. Hallall të kuft. Hallall paç gjithmonë gjithë u dal pej gojës teme ajo Se mu më kënaqe me këto fjalë kur po të ni. Gjithë u kënaq ja Rabi. E ai djalë më nderoi shumë, e djalë i mirë sa dush. Shyqyr i madhi Zot. Po jo Mustafa fukaraja nuk ka fort kurrë itibar po na duhet me i nejt gati e mos me i bo hesap ashtu po duhet me i afru këta ngat veti. Unë nuk e kom dasht Alinë as për malltar po e kom dasht për burrni që ka pas. Po ty besa u kon burrë i mirë Ahmeti po ka pas fjalë ka majt fjalën u kon Prej takati i ligsht, po kurrë s'e ka lakmu atë tjetrën me ndryshu burrninë e vet. Vallahi kem nejt bashkë disa herë. Qa ashtu është. Knaqë jemi s'dishëm mu da mes veti. Ishalla takohemi na dy me të. Ishalla e mua me këto fjalë më knaqe. U knaq gjithmonë o burrë. Që e pruna atë fjalë tamën qysh u kon mos me lujt burri fjalë. Qa ashtu u kon. Ja her bre, shumë hajr bosh. Hajde çika jeme, hajde. Që kjo është çika jeme, që po, po folë për djalë. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah paç. Më fal o bac, ma bën hallall, se më gan. Çika jeme më kuqe. Hajde jac. E, Mustafa, Mustafa, bre, po, ty be hiç mirë s'e merr që kjo. Ty bas mua se s'ka bo vaki asnjëherë. Po, po ndodh ka në burrë. Po ndodh ka, çka me bo? Ja, ty be që kësha hiç s'e merr mirë, veç hajli kuft. S'ma kona as mua, vëlla. Po të këshyrëm. S'e di, Mustafë. As unë s'pe di. Tash ti punët e tua i din, amanetin unë të kryeva. Po. Me ato fjalë më pëlqeve shumë. Se te burrat nuk luaj fjalët e këtu e knej që ishalla hajr. Te unë s'luan. Ishalla. E tjetër s'po di qa me thone. Unë qat lajm do të m'ja çu qysh më the. Qashtu me çu lajmin. Qaj është lajmi i vërtet. Elhamdulillah prej Zoti ishalla hajr. Ishalla Zoti e bo me nasip edhe rahmetli si shko ai lajm. Ishalla. Se u kon gëzua shumë. Po ty be ke pas jarani shumë me to. Shumë. Tepër, mos me pa pas jarani s'ja kishe dhon hala pa Edhe shoqes tina i bo shumë selam, e ja u bo për hajr. Selam, hajr paç se Zoti të. Hajri të gjetë o burrë. O vallahi o Mustaf, krejt mirë ke dej qëtu, po qaj sheh hiç s'më knaqe veç interesohu prej për këtë punë pak. Jo valla do të më interesue. Se ti je edhe ti i dishëm me këto sene, je i provum. Po edhe i vetun o burrë. Vallahi interesohu pak. Do udhë do anë këne, jo për çka s'mundet me dohet, na duhet mu pajtu me shumë sene, unë ti kemi pas shumë sene në këto sene. Ajo që e boni që ata të qysh mu go, shumë shej i kes mu go. I mirë hiq. Hiq, jo vallahi. I mirë hiq. E unë atë lajm do të m'ja çu qysh më the. Po, po erë. Edhe ka qef me dit nashta edhe për vade pak puna qysh po jet. Për vade, selam bën ju, ai kur është gati, unë qatë ditë jem gati. Ka shfaq e bardhë. E bardha e mira t'gjet gjithmonë. Paskëm ça i kallzoj, mirë shumë, e met mirë meç. More mos ma prish ke që ke dhe po ta gëzimin bara me to me ty po. Vallahi që aty pak s'na knaqe veç qysh ka thonë zoti rri gati izën. Po me emër të Allahit. Oj non, ka shkaj baba se e kom idhnue, ka gja fort e ishalla ma bon hallall se boll fort e kom idhnue. Vallahi djali jem, baba jot shkoi te Mustafa. Me folë njëherë puna e qasoj çikës që patën feju kur u kon beshik. Valla bre edhe ky baba po të kallzoj, munohet me bo burrni, me do njerëz që nuk e vlen as me i folë në rrugë kur të pajsh, kqyr me shku mas punëve të atyne harfokareve, që ty be s'ja vlen për ta me shku as me qit një hap. O djali jem, mos u ngut. Se Zoti ta çon fukarallakun e ta çon pasuninë, kjo është sprovë. Sot ai është fukara, nesër mund bohesh fukara ti. Çka të kesh ki me vesh, mos harro djali jem. Edhe një punë po du me thonë unë. Çka qaja çikë nëse nuk don me shku te qaj? Bo, shembull nuk don me shku te qaj. Çka ta merr menja ty? Fjalët e burrave, djali jem nuk kthehen mrapa. Ajo çikë u bo për hajër qysh n'beshik. Ai është rob i huj. A pse a nuk ban ajo çikë për mua nona? Ajo është rob i huj, nuk ban për ty. Po pse nuk ban për mua për shembull? Nuk kthehen fjalët e burrave. Valla edhe këto adete boll këqija i kishin pas. Ha, bre djali jem. He, mos o ma keq. Qysh u tek në atë farë qike? Haj rob i huj, haj amanet i huj. Ky ja ka nis m'ja kthy fjalën babës t'vet, ja ka nis pse shkon, ja pse s'shkon. Haj me det haj. Po ty ben tek ma rrëpllaj këtë derë. Qysh po duket ky do më bo foqja zoti. Hej zoti e boft haj. Që s'do me na lshu pa naj sherr ky far djali. Edhe taksirat. Hajli kuft, baca Herë, qa ka të re? Rri me qehre, e bonu burrë, e bonu djalë i mirë, se tash je bo burrë prej këtu e knej. Për hajr kuft. Qat amanet që më ke çu, ta kom krye, ta ka bo për haj, qysh jenë kon fjalë s'kanë lujt hiq. Edhe më ka prit Mustafa qysh ma mirë, ma burr i mirë, ma burr i mirë, ve lodhesh. S'i kish harruam fjalë që unë me Vallahi asnjë jo. Edhe më ka knaq. E u kofshi faqebardhë të dytë. E qa me fjala kur me shku me marrë qikën, a qysha. Kur ti kish rene, ti tha u i përgjegji. Ti dike derë të tua, tha kur të gati, tha unë jem gati m'ja dhonë, ja kom dhonë se e kom dashta babën e tij shumë, e kom pas jaran, e ti tashtu e knej, mos i harro këto sene, këto fjalë, miqësisë asht mirë, edhe je marrë pa fije pritesë. Edhe nja po ta me të vetë. Hajde. Qatë kalja bën me ma jep, me shku me marrë nusën. Po vallahi, Gjithqysh. Se ty bën kam ça me marrë. Veç të kohë për haj se po. Haj paç e falënderit për teje. Me ta kthy ty bën kam mundësi me para me diçka. Edhe ke me të nimue sa të muj. Shumë falënderit, se më ke mërzit që e besa fort. Edhe njo po ta me të vetë. Hajde. Se masi e kam na fok, edhe na sham bjen. Po more veç veç qysh jo. Po vallahi e po çfarë qike. Bash, bash si ajo. A ishe mirë? Vallahi e zoja e mirë bash qysh duhet. Na fake hajrit ishalla ishalla keni miqësinë e mirë se boll mirë. Vallahi po knaqna. Eh. Baba kon i meçëm, ka pas ku, ka ditë ku me hije. Vallahi po po jaran je tu ku kon burrë i mirë edhe ka çu zoti. Veç po m'jet gjek t'i shkon gjallë e me pa bileru e bën shpi. E po deka, e po deka, zvet ajo. Shumë po m'bohet qefi që po po me Mustafën mik. Mirë shumë Hasan, e une po shohna po eci, e ishalla u zgat miqasia me të mirë, e une amanetin ta kum krye, selam të ka bo Mustafa shumë, mua më ka prit tamam si një burrë qysh lypet. Pak po më ngushtojna besa po ty bën kam ça me të dhonë. Hiç s'është dert ajo. Një cigare po ta dho, ama shumë ty bën kam mundësi. Hiç hajde t'u rrit nera e kofsh faqebardhë faleminderit. Faleminderit për teje shumë. E Zoti u rujtë, u zgat ajo miqasi me të mirë. E për haj, për hajrin e tij po ta bëj. Hajr paç e faleminderit për teje. Të ka bo shumë, burrë i mirë Mustafa shumë. Edhe ti selam i bon shumë. Ani shumë selam e me të mirë meç. Faleminderit për teje edhe për atij burri që s'i ka i ka majt fjalët s'i ka harruar. Selam. E jo po mirë ka bo shumë u gëzova. E jo po mirë bo. Ku mu martu kësmetën, he? Dhe ishin fukara kur s'ki mu martu. Vallahi më pa. Shalla është nusja e zëja, edhe kësmet ku me mush një kerr fëmi, në shalla në e përparojna. Ah, po mirë, ba, ah, po vallahi jam gëzu, shumë. Fukara e po kthej ka nëherë, thej ke nona. E... Uf. O, hajde vlo. O, vlo, hajde vlo. Jo, ja. Po, për që ke basja e? O, vlo, na ka dhonë rëbin. Po, S'kish harru. O, hajde pas, falënderit. Një më valë për juve dyve. Amin ishalla. Vallaj, baca Mustafa burri mirë, s'i kish harru llafet. Edhe, baca ja herë shumë burri mirë, ka ecë si për evlat veten. Ja peshe vëlla thë ke nona. Edhe fukara e në herë syt. Edhe ti ku me të martu kësmet. Fukara po e kemë robën e mirë. E more vëlla. Në shku mi kallzu nonës. Shka vëlla. Shka kallzej. Se gëzohet bërë për di mirë. E, të këshëm pos naj plë me shkrep. Po s'kemi sa me shkrep. As me shkrep e as me gëzu me qa, veç nusën bile vjen nusja. E, more, të të more, të të Që s'tron men për mu heq. Meta të e këti faro burri. Hasime, Hasime. Hajde gute ma shpejt gute se o bo puna bërllok. Veç të mani shamin. Po le shamin, hajde se veshin të isha qerit se ashtu kështu të shpia nuk guxoj me shku nëse myt baba se hasmin e kam kajshi po gute ma shpejt mos më E ku po shkojna? Shkojmë te një dajë, kom folë me tonë, hajde do i bujmë diçka. Ani, hecma. Hajde, gute, gute. Nga, kështu pja bujna. Na do të me nejtë sonte qëty. E me këqyrë se është puna hallakon dhe i qetësohet situata pak, Që e shohim që nuk po livrit naj katunara diçka, ecëm kadale trop molit e dalëm në sherr. More ti njeri ftoft qëtu. A s'ka naj shpi me hi këtu naj kon a? Po është një shpi qatje te dajt po na bje me ecë shumë, do të me shku në Kaçanull. Kështu që ma mirë e kena në potok e lëshohem në llaf ma mirë e kena. Banën me na nxonë pleq qëtu, ka me na myt dyve. Po vëllai gole s'pe ka me na myqin, veç mos të meraj Hasan Qeni, se gole se ka me dek hiq. Bile ma mirë shkojmë për atë dyja e dytë se me të marraj Hasan Qeni. O nuk shkoj për fukara kurr, e bile për Hasanin. E ogës tem kurr nuk ja bëj hallall që më ka jep te qaj Hasan fukaraja. O këta të vjetrit ishin kon krejt budall, pa lind hala fëmija, me kqyre me martue. E po që o zateta në det me Hasanin s'ja fali veti, qysh nuk e vrava edhe ato dhe i shumë nuk ish marrë vesh kurrë sen mëso për vëlla ti Sabitin e rreja edhe sot atë ditë kurrë kush nuk diti sen për atë punë. Na duhet mu rujt po s'po na nxen ai plak qëtu po shkon pi kallzon ogës te shpia. Jo bo nuk besoj që po më duket nuk është kurrkush neve. E pe han ti para Hasanit. Po gole s'pe kam hiq, veç mos të meraj far qeni. Po diçka ka ka bo? U bo zezita, vlla. Po qa bo ku shkja, qa s'o kemi diçka në qenë vlla jam. Zeqiri i, i Ahirit ma kish ik çikën. Jo, bëj sholla. Pasha një dha nusën ma kish marrë e var pise. Një bellove që ka pas me të mërzi, se kjo punë është e kryme. Valla një vlla se më kallzoi Mehmeti ai dëve se tha e poshtë tha udhës ikshin tha për pjeta dytë. E vesh tramojka. Po çfarë më e pash tramojka, na jem fukara se më ka dasht, ai e ka tradhtue. Edhe poshtë një ditë që më vëlloj me të kunda me të qej. E një është e mirë, të e pa mirë me si tu. Jo se poshtë më kallzoi Mehmeti vlla. Ah, jo be fjalët tuaja mos i besoj, inshallah se është e vërtetë. Inshallah se e vërtetë, po pa e marrë vesh nuk e la. Po dhe ai kështë ba e kima i zoti se unë e farë. Do një lajm të kesh madhe, vëlla. Jo, jo. Ah, me dhe, valla në të kjo është gjanë të pas marrë. Të me t'ja hiri pas farë sëftinaku. Mos të gusë, se nashta smrët me konë bashkë që shpo bënëm ti. Për këndi që ty bes marrë më vlla, se na jem të shkret. Na kush ne nuk se ty bën ko. Na kanë lënë për kush, edhe që jem fukaraja e tima, si vjesoj pune. Vlla, do të më se marrë nona vesh këtë punë. Jo mi kallzu s'bën, se po mërzitet shumë. Edhe kismet e di çaj bëj unë. Të koftë e vërtet besën për ta do që kom ja gërdhit nusën. Jo mos e ko se ti je pak i goçë, s'bën me bosh të punën për vëlla. A nani, hajde se të ka marrë nusën a dyja. Ka për shka shtash? Hajde mrena. E Mustafë, Hajde bërë. vallahi erdha pak me punë të ty o burrë. Hajde koft. Që nja dy ditë djalin se kam të shpia hiq, edhe më kallzun edhe katuni që ta kish ik çikën tone, ran më ka ardhë boll, idhnu më ka sa dush, se unë e di edhe historinë asaj çike qyshin i kom malin, Qa është është? qyshin i kanë mësua, ran më ka ardhë erdha të ti me bo derë qëtë punë ty, për pa di. Mirë ke bo që i ardhë. Mu katuni më kallzun, se u se kom dit, që e kanë pa çikën tu ik arave bashkë me djalë thënë. Ftyra burr na ka shkue. Vallahi ran më ka ardhë boll. Vallahi burr, unë nuk di qysh me i dalë kësaj pune, unë çikës tem, ku me di çka me bo se pës vrasë se këtë kur gjohë. Edhe i një konë dosllar që ashtu me Alin Fakt. të ngratin, rahmeti pas shpirti. Qashtu. Edhe ne kemi pasi dosllaki knena, bile na kanë prek pa vend shumë. Shumë e vërtet. Mos me pa konë qajo punë qysh u konë, qysh e keni pas ju me Ali nuk u konë shumë e rëndë. Qa ashtu është? Po qajo punë mu më ka mytë Po krejt. kanë ditë krejt që qika jem u konë e fejume për djalë t'Alis. Edhe djali kur dalke e qortojsha se u tutsha mos, mos najse po qe, ty be nuk më ka shku për zot po zet, zoti e ka bo emër qashtu, e ranë më ka ardhë sa duesh, borë s'di qysh t'ja bojmë, erdha për qata. Ja herë ke bo mirë që ja ardhë, po kjo nuk shnoshet kështu, kjo e ronë. Ja herë ftyrë mua s'më ka met mo. E di që qika është e fejume, mu që më ma ikë qikën. Ja herë, ju e dini, ju e dini udhën e juve, për temën nuk kam qari për e ditë. U jo met keq. Keq e na me dytë, po s'po dim çka mi e gjetë një farë qysh mi a bo. Vallahi, burrë, ti e din qysh ja bon. Po unë edhe me ja bo nashta nuk bohet qysh të thamu, se edhe djeltë e Alisa ata i ka konë keq edhe atina, Hasanit. Po qysh si ka konë, hej djali me ja bo robin. Ai ka met puna qelë? E din djali mirë se nona vetë e mo men mirë, kur ku i kje punë. kam dasht ata djelë, veç kuku që pas ka bo djali jam. Vallahi, po të besoj burrë. Ran, ty ben pedi. Allahi, ai e di qysh e... Zoti hajre bofti inshallah. Amin ja Rabbi. Ja shtu dhe Zoti Se të ditet. unë me ty gjithmonë i kemi qitë senet në vend se kemi flejt, se Qa jena ashtu? munu drejt gjithmonë. Po bre ja herë, Po bre, vallahi veç. po bre ja herë na pas kanë zonë kjo punë. Mustafa po dal një herë pej kiameti që ashtu ka Ani të moj bre, se aherë, dyqysh me ani bre, vete aherë. me bo diçka, unë Ani, veç o, bona me dje ty e bëm halla. Mirë ke bo, Zotit një mot, Hajde, faleminderit. ke bo mirë që e dolë se Faleminderit. burrat që Inshallah bëhet mirë. Inshallah jo Inshallah. Rabbi. Hajde, inshallah me të ma mirë djallë. t'losha. Amin, amin. Vallha tu menu e jam boll për Jahirin. Osht tu më dhimt ai burr, keq i ka kon barabar me mue. Edhe ato djali vet se ka vet. Na bre jemi njoft me Jahirin. Kemi pas muhabet me Jahirin. Zoti i nimoft edhe atij po nuk di qysh do t'ja bëj me Hasanin. Pa fol me Hasanin, kurgjë s'muj me thonë. Zoti e boft mirë inshallah. E, po, po. Edhe shi po merr. Po se ka më gëzu dhe havoja. O, Sabit! Po që, që vlo, fal? Shumë mirë do të isha të nomës. Një por dimi dhe mantidhen edhe një peshqere. Që po t'jo të vlo, që ka bu me thashtë? Vlo, pe vro, zeqirin kur nuk e la. E me dalë në pjesë në shallë, o më njëjnë hallë, kur kur desha në teshat grave, kërkush nuk më nje. Shko me teshat e mua. I be vose na kërritën më shënë me ftyrën, thënë hallë kënë ro për gra. O vlo, gjithmonë ishin vro për granim. Po dhe ishin në vetëm për megja e për mal. Shko me ti mu teshat. Boj mirë nuk ka heq vetë. Hajt vlo se di vet. Ah. Kohë me shi. E. Veç ke mas bërë ftyrën. Ah. Eo, eo. Edhe havoja ka me kesh sa që besa. Se gjithmonë e ka ru ftyrën alltia. Veç jem fukare me ma grabit qikën e Mustafës. E. Se për vlo mere veç ki bën mirë nuk ka heq veç. Pa ma vëlla mu këto. Vëlla, no s'ka t'jeme si kalza. Se me marrë vesh nona nuk bën ka t'jenë. Shku se mos më dhe na bërë, dhe të thamë të të menajt me asë, të do na bërë ke. Po, sa mirë vëlla. Se pa, pa vëlla se la. Ah, ah zeqir. Ka shpal dimitit në teshat grave, më kështë me hije. O Sabit. Sabit. Të që vlo erdha. Se kishte noma Dhe që të dhe që të dhe sa të nis, na? E mos nuk shet naj kush. Edhe në vetë nona kush ka ja grue, rajë diçka mos i kallza. Po, vi me ty, mos me të vetëm. Haj vlla ti edhe të vrafsha, unë e bileti e ru në shpinë. Nuk ka qa mërzie të mshtue. Çfarë mërzie vlla, më ka marrë nusën. Veç se jem fukare, në ma bo këto në kurja. Jo, të gjyrat, ti nuk po dhoma, sa drejt vesh. Hajt vlla ti gole, më s'ki se pa vra ta qeni ty më në dosh. Shkova vlla. Jo, jo. Selamat. A ve mos u vetën, e vlla. Po, kërti. E që do me bohaj me detaj. E që do me na bohaj sonë haj me detaj. Me në t'ju e ti bëni këm. Kush e gruja e Hasanit? Po djali jem, Po dhe kush no. ke qaja plak? Që ka Po për kisha të bitu udhën, e shkon të shku të njëse për vete, ja ka zira udhën ku kam e shkue. Se shkon pak si në mërshë nuk e dhe kërku, ta e qëra të ta shpia manata aty në këshive. E që ku met Hasani? Lojën ndalë ka aty dhe nuk e di për sa ka shkaj. Se duhet më bo gati për qa darsën, djali jem. Jo, duhet, Se po, darsën ja vjen sa hora. Jo remi është, ka ka qatë sa qatë kem, du me bjeta sene që ishja. Hasano! Jo, hajde burra. Hajde, Mustafa. Po hajde, hajde, po ja hini ka po nuk e Hajde byrëm. E, sa kemi bo. Sabit, si je ku je, që ka dole. Sa je A mujtë alo, na Po, një po, mirë. Allah ka qyshjeti. Mirë, mirë, ja një mirë. No, mirë, no. Hasani në vdesht. Po nuk e di kur met, nuk o këtë. Po dalë dika. se- Pa të mi pika i kafës, se kur që ma shumë. A na ne bërëm, hajde. Jo, Hajde Kthehemi, djali jem, kthehemi, ke ba Hasanin. kthehemi. Me të mirë Do, veshi. kom nere, pa Po do. dha Mario ko. Hajde. Hajde, Po Po, met po. mira ka dhe shivje. Hajde. Kjo punë nuk mu dëk mirë. Qa kanë këta kështu, pse pelipin Hasanin? Po ku shkoj Hasani? Në në shkaj, shkaj për... Shkoj, shkoj, po ku shkoj? Hajde se vjen, vjen, mos e bë marak. Hajde shkoj mrena ka dalë. Se vjen ai po, nuk vjen ai nuk ka të vogël. Po grua. Qërë ma sa zë e ka ka që e gruës po vjen. A që si burri e që i këshu i gratë e huja? Po nuk e foto me ashtu qysh po më ti po po tham me trup ko ka marrë. Hac, hac, se po dalë për na shena i kush, hac. E mos na nis, se gjina dhe përmloj pak këtyre, mos të më flet. Ani, ani. A u lëdhe dhe inje? O moj shtra moj ka plok qysh ma mrove burrin. Nuk jam shtra moj, ka plak! Po nalë këtë! Po që s'kam plëm, edhe ty ndër ballit a dho. Po ka dhe O, i shoqen që të vroj, ndër ballit. Ah! Ah, qene, qene. Ke menu që jam grue. Po Allah i gjanozët ta marrë. E më rezeqa, thej që jam shkodran. E plumi pushi s'o që më bën. Një fukara i coft vrojti. Ku shkoj më në tash? Edhe vrajti njerin edhe për shkëtën gru. Non s'ka çfarë bën se ja ka plot zemrën. Hasano! Mërzit. Po, hajde vojrëm. E ti kësaj të bërë? Po, po, hajde. Për gjadon burrë. Për botën Hasan, Mirë si je. që si je ku je, A mu erdhe. që ti qysh je si je, Mirë, Sabit, Zotën, a je mirë? që si je ku je, Më drejtë. si je zoj. E të him nët. Jo, Hasan, qysh je kështu? Wallahi, nam, nam me thonë. Po se çka me mirë bo, jo. por? Do edhe kjo punë, po amanet jepe Jahirit, bashkë me mua, me shku me vërrës djalin. Faleminderit edhe për teje edhe për Jahirit. Po në varrim me orë nuk moj. Se edhe kom vra djalë edhe... S'po ma Djalë- merr menja me ardhë. Djalin e ke vra, po koritë si je. Fajin e ke mund edhe Jahiri. Edhe për që ata i burë, ka po shumë selam, më u forcue edhe për shkojmë në varrim me emrin e Zotit. Edhe bënë gati. Po bac, Oj. kish mundet më arë në vërrem. Se e ka vra djalin, është fajtor. Për çka është fajtor, e ka vra për shtyrt vet, gruaja huj s'merret. Ajo grua u feju pa lind. E din ti mirë shukun puna me Alinën e ngratë. Na kemi thonë, ku na ti lenë qik, e tjetër djalë, pe asoj dite kemi me konë miq. Non, a bërë morën e vërrem? Ti, a e konë aty? Po, aty e E konë. po t'lut na. Edhe një sem po të them. Urdhno. Që besa mos ma kishë bo për haj qysh ndjep kur se kisha vra. Po peqe moj men më ka bo edhe fukare edhe s'kam s'matan. E për që ata s'më ka dhimë fisheko. Po, edhe këto po e pranojmë, edhe kemi pranu në Jahirë, se Jahiri është burrë i madh. Ja hini të fjalë që një flas aty po që besa. Po bën me fol mua edhe edhe i pranoj edhe une. Po bënu gati, na po shkojmë varri me. A marrë me ardhë burrë. Jo po është burrni, është trimni, se ai burrë ty të ka bo të madh. Ta ka dhonë hakun. Shko merre një bunde, hajde nisëm. Hajde në një te shpia te, mos u mërzit. Mos u mërzit, bënu e fort. Ishalla mrapa vjen me hajr. Hajde. Hajde marrë. Marrë pas. Hajde Hasan. Qa ka punë t'ja hiri me gajret? Po ja hiri është burrë. Shpia e ti e din, po është burrë ja hiri. Ishalla Zoti jep fuqin, jep sabrin, se e të në lëve të vetën të bapë. Na pasin qofë mija to, na pasin qofë. Ja, të e dini ju. E, që shko ka kjo dyja kështu. O, ja e burrë. O, Mustafë. O, bëni fort, o, burrë. Valla po mundohna veç bëllra. Qyre Zoti t'pagoft. Ishalla tonë me veç. Shtirë ka ka. Shtirë, shtirë, po pak e kemi një trulesim se e din mirë që faji po joni. Veç për ftyrë njeri, po munoj E qari s'kem pa po gajret, gajret, e këtë fuqit po veç me ty jam. A ke po ftyrë ti me ardha? Mos u mërzitni. Hajt i gru mrena se këto burrat vetëm, hin mrena të më lejtë këto sene, unë e kom thirrë këto. Mu mu mi has mi edhe në bërë? E din more ti që më ka dek djali mu? Boll tash, hin mrena. Hajt se e di unë vetë çka bëj. Hajt se e del pasi aher, pasi aher merret me këto sene. Mustafa nona, nona. E, non, bre, po e ngrata, po mos met non kon njëra. Mos me pa kusur, mos shih kusur Hasan, Jo. se nona është nona. Jo, jo, s'ka. Ishalla e hobo halal. Ishalla. Ishalla, ishalla. Jaher, hajde se gjenozja dul. Hajde Zotit një moft. Amen, amen, tonë. Hajde o burrë. Amin. E më djali jam. Me pa ngu babën, nuk i shorë puna kështu pa që ke ngu babën. Oj, e burri. Hajde. Ka zë burrin e burrë. Je munu e gjithmonë për ftyrë, kom leftu e E di që e gjithmonë. munu, je ka shpi e madhe. Ara na ka konë bënë. Bën dhe aty edhe mu, njëjtë. Bënë. Zoti e pas ka shkruar. Po di që kam me thonë ryshi, po jemi ko shokë, bre. Daslor, E kemi tretina. dash babën e këtyre burrëve. Valla, po, pa hile, pa Qyre shë. jetima, Që na vje kështu se fukara. këna menue. Ka zë vetën e burrë dhe fale këtë gjatë. Fali kuft. Allah Për e hatër shpërbleft. Zotit, edhe Amin ja për Rabbi. daslakis që kemi Veç pas. për hatër të bukë që kemi hongër. Fali kuft, Hasan. Faleminderit. Për hatër të babës. Allahu ta bëf E xhenet të e sevap. Zotit e këto sene, se aran ka konë bënë. O burra, hajde për drejt këti deklit të për djalë. Na Zoti Mirë ju sa dhëntë ortini. bereqet. Për na dy ju. Inshallah E ju Zoti mundi me na shkua. morën. Zoti ju dhëntë Se aran na bereqet. ka konë bënë. Zoti ty të shpërbleft me tana. Inshallah tonëve. Ju Zoti shkoni. të rujt burrnin. Për hatër Mirë Zotit. kona sën me orë, ky burr të ka falë. Pe di për nonë e ngrohtë vajtoj ke të gjenazja kur unë po nuk e erdh mirë. Hajde. Nuk pjashtoj mërzin, e bëni Hajde. halal. Zoti ju ndihmoft edhe juve. Allahu ju Ti gjithë. dhe për të mirë inshallah. Hajde be djalë. Zoti ju ndihmoft. E ora na ka konë bre. Valla boll. Ka pas gjemat të vërët shumë. E po, shkoj djalin prit vet. Qa me bo? Kur shkoj që shtë të hesh udhë të qia, që shtë të del. Po, po. Edhe për qëta edhe ja fola gjakun mehe. Qysh? Po vallahi që aty të si pej vorëm si jem këthyje. Qysh mi ja fol gjakun? S'kam rrugë tjetër une. Një djallë të hastretit e kem dritë diell. E kam dhonë fjallën që ashtu drejtësia që të i ka. As që kam Ja. menua me marrë tjetër udhë. Bile, në keq, keq që e kem pas vetëm një djalë, me i kërku falje, se dhe falje i kërkova kështu. Ja, mus ma pranon zemra këto. S'ja Për pranoj nonën ju, është shumë e rëndë. ju femra s'ja pranoj për na moshkujt po. Se ne e kem fjallën si burrat, fjallët e mia s'më i hamo, u gjithmonë kam anua për drejtësi. Qysh bre të njeri m'ja fol gjakun? O dole ka vro njerin midis udhë, një dritë, një diell. Kur Jo, që jo, s'u nuk kon u të i bo dola djali. ashtu. Jo, s'është ashtu, jo. Jo, jo, hi keq ky gabim shumë se s'u dola e pa bigarek me vra. Se s'ma ka ngu mu fjalën, i bona 70 vjet, ma ka kthy fjalën se unë e kom hik prej rrugës keqe me qitë të marën, por nuk ka dasht me dal. Edhe qështu të del kjo. Vallahi, gjak me fol. Se 10 me i vra do të me dal mes burrave, kam kryesht burrave. Po Edhe kjo- do të mi çu kryet përpjetë nalt. O ti njeri, po kjo pi bje sikur mos me kon gjak i joni ky djali. Qashtu tash duhet mi çmu ato, se nuk më ka ngu mu, mi pa ngu prind, nuk i shon kjo punë kështu. Vallahi bilahi që jam unë e gjallë, nuk kom ja fol këtë gjak Nuk kurrë. merret robi huj, do të me lon amanet të brezave që vinë, nuk, nuk merret robi huj. Kysmeti huj s'merret. Zemra e nonës e din. S'kam qa me të bo, rana Kurse boll, një rana foli. ka konë boll, po kjo është qështu. S'dita, s'gjeta rrugë tjetër. Tyben, ai edhe ma ka vra djalin, edhe më mordh mu hasme mu më sill nëpër oborr. Vallahin, në kufsha gjallë, kur s'kam ja fol. Jo, gro, se ti se din, një din, 20 se din, s'është ashtu hiq. Po hajt. E vëlla, qështu, Maca Mustafë. Po, Jahiri u boj fort, Po vallahin. Jahiri fali gjak, nuk ka pas let aty, të vetmin djalë. Kufta që bardh, ai edhe ti. E inshallah Zoti Mare- ju në yrun e ja kthe me të mira. Ato Allah e shpërbleft. Amin inshallah. Edhe unë kom marrë për tjetër punë. Hajli koftë burr, fol. Unë e qikën tem ja kom bo për hajr babës tanë rahmetlis. Dostit tam. Po. Qika u met pa burr Hasanu. Qikën duhesh me marrë. Ja, turrit nera, atë qikë mund s'ën e marrë. Me shti në shpe atë qikë, u vra mashkulli për ta, po më vjen shumë keq, po turrit nera, fal ners. More ti nera të rritë edhe ty. Po që ky dosti babës tënë, që ky është ai shkaktari që ty të ka falë gjaku. Se Jahiri u konë edhe shoqi jem edhe i babës tënë, edhe e ka pranu ato që s'ka pas ka del prej rrethit vet, ai me vetë vetën me u ligësu. Po u met qaj Jahiri, që i ka thonë vetit gjithë burr, edhe sikur burrat a ka falë gjakun. Edhe një po të ves be burr. Hajde, Po ti shkon qaj mashkull me ymër, e të ma kish marrë robin tem, a ishe shku me nalë robin me apru shpe tem? Qëre që po them, unë e kom pas me bërq me të bërgjegj për një martesë, zotni, e qa kisha bone me ato, zoti aty tjerë t'i ka pas dorë dhe din. Po, po, veç A unë e për kom pas martesë me të fjalën, përgjegj, po. unë e kom pas fjalën e baba ka pas fjalën për qikë tone, e jeme më pru qika tjera. Po më shoq, që ashtu është, po sa sere ndodhen këtë jetë, nuk jemi asnjë të në rrugë e krejt. Jo. Kanë vetë plesht meqëm këtu në herë, njerëz qergës, njerëz të mëdhej, kur janë nalë me i bo hesap rrugët, u kanë dalë sa në fuzion. E edhe baba për krejt familjen merr obligim, por nuk i ka të njëjtë. Kofsh faqe e bardh, e trujt zoti e të pleqnofshin djelt ren, Kofshnosh, se po më vjen shumë keq e besa, ndodhi kjo farë pune, po unë atë rob, po të them edhe i herë, ta pranoj me shumë qef, veç robit foli, që me kalu shumë mirë e mos me më thonë jo këne ja ne mvrave për dikën. jo për me krye këtë punë, për me orë të kjo, qysh e kemi menua do here, këtë punë do të me krye veç Jahiri. Po thua, A, nuk i bëj kerr për hajrë tjetër kuj. Se i kam bërq, se ju ka vro djali se për pshikës teme. edhe unë që e besa kom e qu Jahirin, qysh e kom qu s'pari herë. Edhe unë me Jahirin sen të keqe nuk kom, më ka ndodhë me djalë tinaj. Po, ma ka marrë ftyrën që e besa e s'm ka bo hesap për mashkull. E Jahirit i kam bërë gjithmonë. Jahirin me bo hesap sa me të ngjallë baba yt sot. Për ndryshe as mu s'm t'jemi. Besën për ta dha që po vallahin. Allah e shpërbleft. Amin Allah e inshallah. shpërbleft. Kofsh faqe E bardh, më më dhonë iza burr. izën për zoti, Se tash për njëna kejt ndryshe. Unë të shkoj drejt e Jahiri. për hajrë koftë. Allah një më ja Rabbi. Eh, më i nanë. Shumë ma mirë ka konë me konë një dek se baba. Edhe shumë i kom ra pishman që e vrava Zeqën. Kejt katuni thojnë e vrajti për një grue, Hasani Zeqën. I kom ra pishman, sot jem gjallë. E mor djali jem, gjithmonë në jetë jenë vra burrat për gra. A po, a? Edhe në opqinë teme, 7 burra jenë vra për i grue. Edhe thojshin jenë vra për megja. Po, po, qështu më ka pas thonë një plak, tha. Gjithmonë tha jenë vra për granim e e lejshin fajn megjës e lisit. Qashtu kanë? Po, kur të kthehna një anë, mirë ja kom bo. Se ku më ka po, me konë se nuk kish shkye Zeqa. E që Zeqa hanë dhe. Po në tash kysmet martërna me atë fisnikën. E... Qa me bo, fjalëve të burrav nuk duhet me shku mas, se me këta s'u kanë mirë më martu hiq, po. Kur pe menej një sen që e kum vra, një anë po më dhimet, por kur po kthena anën tjetër po gëzohna. Se pat me ma marrë ftyrën, po nuk po di, nashta jem edhe gabim veç. E ka lyp edhe ai. E ka lyp. Non, unë po dal dej për jashtë, po shkoj pjak për ara, vlla. E po kqyra te ara qa ka, qysha mali. Ani djali jem del. Bëm na hallall, jo mos... Rri me ty, a? Jo, jo, rri me nanën te. Me nanën, po bojnë hallall qëtë. Rri me nanën te. Dhe vetëm na jesë nuk konë liri, shumë nuk konë një pa liri. Gjithë na ka moshtë për komsh, që na konë si fukare, s'na ka bo sa peq, as mua as vllaun. E mër djali jem. As aj s'ka bo mirë, as ky s'ka bo mirë. Që thojnë në ke lypë e ke gjetë, që ke fjala më që me. Edhe ajo qikë, hiç po ma kona që po vjen tash. Po qa me bo fjalëve burrav, nuk mundem i shku mas. Një do të me shku në fund amaneti që me bo, s'kem që i bojmë. E mër djali jem. Je gut. Dhe ke nona më së gut. Me të martu që shka më në zoti. Nuk merret te robi huj. Ti qa të bëshë që një keq. O djali jem. Baba jem ta foli gjok. Po nona, nona nuk ka zemër me foli. Nona, ta jep besën djali jem. Nuk do me shku gjaku jetë hoq. O djali jem, e nxirra hakun tënd.